Ok, çfarë konkretisht mund të ketë më shumë? E ke fjalën për pjesën e filmimit, pra kush qëndron në Po, pikërisht, nga deklarimet e Alma Kaçit, ka një përplasje qoftë në raport me deklarimet e saj fillestare të pyetjes nga ana e prokurorisë posaçme në momentet e para pas publikimit videos, dhe qëndrimet e saj ditën e sotme në gjykat. Alma Kaçi pretendon që ka padur një raport intim me zotin Gjici, ditën e sotme ajo është shprehur, do të thënë kjo është thelbi i gjithë qëndrimit të saj ditën e sotme, ku ka pretenduar që zoti Gjici e ka ngasmuar seksualisht herën e parë kur e ka takuar në zyrë dhe ka vendosur që herën e dytë ajo ta xhiroj atë çfarë do të ndodhte sepse duhet ta kishte një material të tillë që është e pakuptim. Eni, vetëm një pyetje kam këtu. Alma Kaçi pretendon që kjo ishte hera e dytë, ëh, pra momenti i videos hera dytë që gjithë ne kemi parë, e takimit ishte hera e dytë. Në zyrë, ndërkohë si që sipas asaj që kuptohet nga ndërkohë që sa Gjici në deklaratën e tij kur dha dorëheqjen, tha që kisha një marrëdhënie intime që zgjaste pra. Për disa kohësh, në fakt e ka lënë të kuptoj. Po pra, ka një kontradikt këtu midis dy deklarimeve? Kjo është kontradikta. Nuk kërkojnë njëra me tjetrën? Kjo është kontradikta më e madhe, pra Alma Kaçi pretendon që është ngasmuar seksualisht nga ish kryetari i bashkisë Kuksit. Ky i fundit ka deklaruar që ka qenë në marrëdhënie intime me vajzën. Vajza në deklarimet fillestare që ka dhënë në SPAK ka thënë që në kohën kur ka ndodhur ngjarja unë kam qenë single dhe mendova apo dyshova që mund të linte një pëlqim nga ana e zotit Gjici kundrejt meje. Pra,